Për herë të parë në Kosovë, Llashko solli senzacion dhe një eksperiencë të re për publikun e Beer Fest. Një ngjarje e cila bashkon dashamirët e birrës dhe avanturierët në një përjetim plot adrenalinë dhe kënaqësi. Llashko, brendi i njohur i birrës, i cili këtë vit po feston 200 vjetorin e tij, solli një senzacion mbres lënës në Beer Fest, një nga festivalet që sinkronizon rinin dhe muzikën. Një nga momentet kulmore ishte ngjitja e air balonit të Llashkos, e cila solli një eksperiencë për publikun dhe sfidoi dimensionet e zakonshme, duke zbukuruar qiellin e Prishtinës, mbi atmosferën e bujshme përgjatë natës së parë të festivalit. Baloni i Llashkos, më i madhi në Evropë, ishte aty për të simbolizuar lirinë, aventurat dhe ëndrat që ngjiten në qiell, si inovacion që nuk ishte parë më parë. Si sponsori përgjithshëm i Beer Fest, Llashko u kujdes të prezantojë këtë senzacion, duke i dhënë ngjyra të reja festivalit dhe duke krijuar një panoramë magjike. Llashko është më shumë se një birë, është një brand që krijon kujtime. Çfarë kujtime do krijoni ju me Llashkon? Shkoni dhe bashkohuni në aventurat e tyre.